Përshëndetje, mirë se vini si çdo ditë në emisionin në shtëpinë tonë. Shpresoj të keni mbaruar punët e para të ditës e tani të jeni duke shijuar kafen apo kakaon e paradites, sigurisht në shoqërinë e emisionit në shtëpinë tonë. Rehatoni, rehatoni, mirë se erdhët, sepse ditën e sotme në fakt ne kemi shumë për t'ju thënë për një produkt i cili ka filluar të bëhet shumë popullor në vendin tonë. Ka qenë më përpara, por ishte vetëm le ta quajmë elitar, tashmë është në masë. Ditën e sotme kemi vendosur të flasim për kërpudhat, më saktë për kërpudhat e kultivuara. Ju e dini, është një ndër produktet i cili sa e bie shi del diku. Ndërkohë sot ne do ju japim fakte interesante, do mësoni rreth kultivimit të tyre, e mbi të gjitha do gatuaj me tre kuzhinierë të ndryshëm, të cilët vinë nga shkolla e hotelerit turizëm në Elbasan. Kemi zgjedhur të kemi sot ta maturant për të treguar të aftësive të në televizion, pse jo? Mirë, fillimisht do të njemi me historikun e kërpudhave. Në fakt, kërpudhat janë kultivuar shumë vonë dhe kanë filluar më pas të përdoren në receta të ndryshme, rreth shekullit të 17 në Francë fillimisht, por disa detajet e tjera që kanë të bëjnë me kërpudhat do t'i ftojmë t'i ndiqni në përmjet historikut. Egjiptasit e lashtë besonin se kërpudhat janë bimët e përjetësisë. Të paktën këtë gjë tregojnë hieroglifet 4600 vjeçare. Kështu edhe në vendet të tjera të botës së lashtë, si në Kinë, Amerikën e Jugut, Rusi, Evropë e të tjerë, kërpudhat konsideroheshin si ushqim me fuqi supernjerëzore. Por ato vetëm mblidheshin të egra. Kultivimi i tyre është arritur shumë vonë në krahasim me kultura të tjera bujqësore. Franca është vendi i parë ku kultivuan kërpudhat dhe thuhet se mbreti Luigi XIV ka qenë rritësi i parë i kërpudhave në histori në gjysmën e dytë të shekullit të 17. Ato filluan të kultivohen në disa shpella në periferi të Parisit, të cilat ishin një vend ideal me kushtet që kërkon rritja e kërpudhave. Nga Franca, kjo lloj e re bujqësie filloi të përhapet në Angli. Këtu kultivimi i kërpudhës mori një popularitet shumë më të madh, duke zënë faqet e para të gazetave dhe duke i bërë reklam këtij produkti që kërkonte pak shërbim dhe një hapësirë të vogël. Në shekullin e 19, kërpudhat e kultivuara ka përcyer në Oqeanin Atlantik dhe u prezantuan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kërpudha u pasi një kulturë shumë e përshtatshme në atë kohë për rritësit e luleve, sepse edhe lulet edhe kërpudhat mund të rriteshin njëkohësisht në të njëjtin vend, duke marrë kështu dy prodhime në të njëjtën sipërfaqe toke. Avantazhi tjetër ishte se rritja e kërpudhave nuk kërkonte punëtor të specializuar. Ato mund t'i kultivonte kushdo. Madje shpesh konsideroheshin si një prodhim i dytë i familjeve me të cilën merreshin hamvisat e shtëpisë. Në vitin 1891 doli në treg edhe libri i parë mbi kultivimin e kërpudhave, i cili u botua nga William Falconer, një rritës kërpudhash në Long Island të Shteteve të Bashkuara. Deri në vitin 1914, tregu i kërpudhave të kultivuara në botë kishte njohur një rritje të madhe dhe ishte kthyer në një nga madhrat me rëndësi të veçantë në bursat tregtare. Kështu kërpudhat e kultivuara nga një produkt i rritur në baçet e shtëpive apo si një produkt i dytë në ferma, u kthyen në biznese të mëdha me të cilat fermer të ndryshëm po fitonin miliona. Rikthehemi në studio për të realizuar recetën e parë. Me mua është Dragush Muça. Faleminderit dhe mirë se erdhe në shtëpinë tonë. Vjen nga shkolla hoteleri turizëm në Elbasan. Është kuzhinieri i parë. Do të zbulojmë së bashku recetën që do të realizoni në studio. Është një supë me kërpudha, një pjatë shumë e dashur për të rinjtë veçanërisht, por edhe për të rriturit tashmë, ata që janë mësuar të përdorin kërpudhat në kuzhinën e tyre, do të përdorim kërpudhat më popullore, që janë këto të bardhat që kemi vendosur këtu, dhe përbërësit e tjerë i kemi shtruar në Trieste. Dhe unë përbërësit do të përdorim sigurisht erza të freskta, që janë pjesë e kuzhinës, menten, majdanozin, koperën do të përdorim në recetat e tjera, do të hedhim në këtë pjatë kërpudhat që janë baza, të shoqëruara me qumësht, krip, piper, limon dhe kaq. Shumë e thjeshtë, edhe veza në fund fare. Nisim nga puna. Unë të ofroj tabakan me kërpudhat me champignon. Ju i preferoni kërpudhat?
Shumë. I përdor shumë shpi. I përdor shumë. Si i përdor zakonisht në sup apo thjesht ti ganisura me gjalp, me ver, me majdanozën për çaj mua? Sup e përdor më shumë edhe risotto. Edhe në risotto po. Ta. Edhe në pasta të ndryshme shkon shumë. Sidomos të kërpudhat kafe, mua më pëlqejnë për fund, nuk e a di emrin, po këto janë super të shijshme. Dhe bëhen shumë të mira. Do t'i zbulojmë gjatë ditës së sotme, sigurisht edhe përsa i përket vlerave të kërpudhave, si t'i zgjedhim ato, kush janë të duhurat e kush jo, dhe disa detajet të fundit që janë zbuluar përsa i përket kërpudhave dhe efektet që ajo ka në organizmin tonë. Mjaftojnë që ju të shëndroni në emisionin në shtëpin tonë, ne po flasim për kërpudhat. Fillimisht, do të hapim oreksin, do të shtrojmë trugezën duke vendosur një supë. Marim kërpudhat, i presim dhe do t'i kalojmë, ne do të bëjmë sa për një persona, do t'i kalojmë tek Ena, në të cilën do të hedhim sigurisht Vital me gjalp. Kombinimi i kërpudhave është shumë i mirë. Ke emocione? Pak. Dragush, ti je në vitin e tretë. Po. Shumë mirë. Të pëlqen të gatuash? Shumë. Jeton në Elbasan apo? Po, në Elbasan. Shumë mirë. Pasi të kemi prerë kërpudhat, i vendosim ato tek tiganin. Ne do të bëjmë një pjatë, sa për një person, thjesht do të tregojmë recetën se si mund të realizoni një supë të thjesht në shtëpi me kërpudha. Besoj që janë mjaftueshëm, hedhim të gjithë kërpudhën. Edhe pjesën e pishtit, edhe pjesën e kurorës. Kemi gati. Me gjitha të varet edhe nga kërpudha, të se ka dhe kërpudha që i marim, i presim dhe i vendosim direkt në gatim. Mund t'i hedhim. Dhe i kalojmë në tigan. Sigurisht, supa me kërpudha mund të bëhet edhe më e larmishme nëse ne i hedhim edhe për bërës të tjera, mund të jetë karota, në rastin e këta supe mund të kishim hedhur ndoshta edhe një thelpi hudhër, qep të njoma, qep për t'i dhënë edhe sa më shumë për bërës. Por ne duam ta bëjmë të thjesht, që baza e pjatës sonë të jetë kërpudha. Pasi i tiganisim me gjalp që bëhen shumë të mira, hedhim të tjerë për bërës të recetës, apo do t'i lëmë edhe pak. Duket sikur hedhim shumë kërpudha në momentin e parë që i vendosim në tigan apo në tenxhere, por masa bie, është apo jo, si spinaqi, që hedh shumë dhe në fund fare shesh shumë pak. Unë po të ngre dhe pak nxehtësi. Ja, jemi në realizimin e kësaj recete. Në të shtojmë edhe pa kërpudha, që të kemi sa më shumë, sepse në po të sistemoj edhe tryezën që të punosh i qetë edhe rehatë. Shkolla e hotelëriturizëm? Shumë bukur. Të pëlqen? Shkon. Shumë. Me dëshirë për ta ndjekur mësimin. Zërpresim ditën ku bëhet praktikën shkolla. Kur bëni praktikën, ai është momenti më i bukur. Shumë bukur. Por në vit 4 besoj më shumë jeni tek praktika sesa tek teoria, si funksionon? Vit 4 ne nuk bëjmë fare praktikë shumë kuzhine. Po. E kemi thjesht vetëm me kompjuter, e kemi për biznes. Ditën e katërt. Ndërkohë tani në vit të tretë që je. I ditë një javë, vetëm kompjuter.
Çfarë bëni? Si menaxhohet një biznes? Ah, si menaxhohet një biznes. Pra mësoni të gjitha, mësoni se si të gatuani, se si të shtroni tryezën, se edhe më pas si të hapni dhe biznesin. Po. Tani hedhim qumësht, pasi kemi kaluar kërpudhat në gjallë, i kemi tiganisur, hedhim edhe qumështin. Po e çik vjen këtu. Nuk ka problem. Në kushinë është normale. Po po. Tani edhe emocionet janë, është hera e parë në ekran. Student, do të shohin shokët, do të shohin profesorët, por unë jam e sigurt se receta do të dalë shumë e shishme, është e thjesht, e pastër e bukur. Në fakt, recetat po shkojnë kohët e fundit drejt thjeshtësis, pa shumë garkesa. E kemi gati. Do t'i hedhim pak krip, pak piper, dhe do t'a kalojmë në grirje. Do të bëjmë një supë kremoze. Shumë e mirë për fëmijët tuaj. Një vakt i shpejt, supa duhet gjithmonë në tryezë. Është më shumë një supë dimri, sepse në pranverë janë edhe më të thjeshta, megjithatë varet sipas dëshirës, ka persona që preferojnë shumë kërpudha dhe mund t'i hanë çdo sezon ato. Vetëm duhet të kenë parasysh t'i blejnë në vendin e duhur, të jenë të kontrolluara, të lexojnë mirë etiketën dhe jemi në rregull. Të kalëm në miks. Në rregull. Ja, të pastroj. I hodhëm pak krip, pak piper, do t'a kalojmë në grirje. Po. Ja. Unë të ndimoj. Pra pasi ka marrë valën atë zjerje, e hedhim. Të ndimoj me lugën. Me qënë se unë dhe Albania kemi marrë dorën grirësës. Po. Aty. Bëhet një supë e thjeshtë, shumë e shishme dhe sigurisht që përgatit stomakun për të shijuar më pas pjatat e tjera që kuzhinierët e rinj do të gatuajnë gjatë ditës së sotme. Tani, do t'i hedhim edhe vezën. Nga masa duket shumë e mirë. Masa që ka krijuar. Një pjatë, një pjatë po bëjmë. Do t'marim edhe vezën, do t'i hedhim vezë kërpudhave dhe kështu që shtojmë sasinë e lartë të proteinave në këtë pjatë. Supa gjithmonë është shumë e shëndetshme. Ndajmë të verdhën nga e bardhë. Shumë duhet i tas të hudhim. Po, pa tjetër, ja. Për dhera. Në regull. Kemi edhe limonin, nëse të duhet. Më pëlqen që u ambientove me njëherë në kuzhinë. Ke mësuar vendet e hendhe të kuzhinës. Imagjino gjeti edhe sitën vetë. Cila ka qenë pjata e parë që ke realizuar? Në Lezhë. Në Lezhë? Pam një konkurs. Lezhë. Dhe? Atje fitum çmimin në tretë shkolla jonë. Po? Kush e fitoj qmimin e parë? Sigurisht e Tirana. Tirana. Qëfar gatove? Bam një risotto me fruta deti. Kërkelec, kalamar, oktopod. Bam. Bam të treçune ish. I bam. I organizuam. Shumë bukur. Ja. Jo, në regull, se janë disa fjalë që bëjnë të kuptojmë që je nga Elbasani. Hedhim edhe vezën, por fillimisht
e përzijem me një pjesë të supës. Për gjithë se ne përdorëm vetëm të verdhën, kështu që ajo nuk prihet. Çfarë të duhet? Në vend ku të lëj. Marim një lukë tjetër po të duhet. Dhe kalojmë pjesën e vezës. E hedhim. Sërish, dhe do të bëjmë servirjen një supë e shpejt. Pra, realizimin i kësaj recete bëhet në tenxhere apo në tigan, pjesa e parë, ku hedhim pak gjalp, hedhim përpudhat, dhe më pas, si pas dëshirës, mund t'i hidhni hudhër, mund t'i hidhni erzat të ndryshme, odhe më pak krip, pak piper, më pas e mbuluam me qumësht, i kalojmë në grirje, dhe masa realizohet. Hedhim pak limon, disa kanë dëshirë që të shtojnë të verdhën e vezës, disa duan të shijojnë ashtu si që është supën kremoze, por ne e hodhëm në brëndësi, sepse ajo jep një shije shumë të mirë. Bukur. Dhe... Që ku mund të vendosë kënë? Po, tani mund të vendosësh aty ku është, dhe e hedhim tek pjata e supës. Si që kemi, e hedhim në pjatë, dhe supa ka dalë shumë e mirë. Ngjyra tipike do t'a vendosim ashtu në tryezë, por sigurisht që edhe do t'a zbukurojmë. Oh. Në tek pjata, na lë hapsir pjata që ne t'a zbukurojmë me disa përpudha për të treguar që në brëndësi kemi përpudhat. Mund t'a vendosësh edhe anash si të duash. Edhe një gjethe mente, edhe jemi në regull. Me shumë sukses, duket shumë bukur, dhe më pëlqen shumë që djem të rinj, çdo ditë më shumë i përkushtohen kushinës, do thotë që në të ardhmen do të jenë shumë familjar, shumë të dashur. Pjata duket shumë e bukur në ekran. Do t'i hedhësh dhe pak majdanoz? Po, po. Mund t'i hedhim dhe pak majdanoz të grirë në sipërfaqe, japim edhe më shumë ngjyrë. Presim majdanozin. Mund t'a lëmë edhe kështu gjethe të plotë për zbukurim, por edhe e presim që të bëhet pjesë e supës. Ne të falenderojmë shumë për këtë recetë. Supa është gati, ta shijoni atë, ne do të ndjekim reklamat. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një njëjtë emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.